Dhe në fakt jemi rreth 2 dekada nga samiti i Selanikut, vitin e ardhshëm bën plot 20 vjet nga zgjerimi dhe që atëherë nga Ballkani Perëndimor vetëm Kroacia është vendantare dhe ne jemi prej vitesh në përpjekje për të nisur zyrtarisht bisedimet, pavarësisht pos që është marrë për hapjen e negociatave, Maqedonia e Veriut, po ashtu e bllokuar nga Bullgaria, ish kryeministri së cilës ra në pranga për shpërdorim të fondeve nga ana e Bashkimit Evropian. Presim tani edhe në kontekstin e luftës në Ukrainë një sinjal më të qartë nga Bashkimi Evropian që mund të avancoj më tej, mund të avancohet më tej me vendet tona. Nuk e di. Unë do doja që të kishte një sinjal më të qartë dhe që ky moment, sidomos mbas kërkesës së Ukrainës për të nisur bisedimet e anëtarësimit me Bashkimin Evropian, e cila u ndoq pastaj nga Moldova me aplikimin, do të kishte një moment i cili të rivitalizonte të gjithë politikën e zgjerimit. Dhe të jepte për të kuptuar pse ka rëndësi sot zgjerimi. Nuk ka rëndësi për të fuqizuar ose për të shtuar numrin e vendeve anëtare në Bashkimin Evropian, për të shtuar një flamur më shumë të një vendi tjetër. Po ka rëndësi pikërisht për ato që tham pak më parë, ka rëndësi për politikën, ka rëndësi geostrategjike, sepse ky rajon është Europë, nuk është larg, pra nuk mund flitet për marrëdhënie, vetëm për marrëdhënie partneriteti. Dhe nëse kjo do të ndodhi, këtë nuk di ta them. Nëse do të ketë në një shortcut ose në një shteg të cilin, i cili do t'i japë sot për shkak të luftës Ukrainës mundësi për të avancuar dhe për të kapërcyer hapat e procesit dhe nëse të ndodhë që mund tjetë një nga vëndet si Ukraina apo Moldova vënd antari Bashkimit Evropian dhe jo vëndet e Balkanit Perëndimor ose me historinë e luftës vëmendja Europës për të kuptuar se si duhet të zgjerohet të ndihmoj dhe Ballkanin Perëndimor, më them drejtën më duken pak skenar shumë futurist. Janë ende të largët. Janë të largët, më duken futurist, por ka një nevojë dhe këtë e përsëris. Kjo politikë nuk mund të vazhdojë më, politika e zgjerimit, të marrë kohë pafundësisht. Procesi ka kaluar shumë vite, ka kaluar çdo lloj parashikimi, edhe parashikimet e burokratëve më të kornizuar të Brukselit, të cilët përgatisin planin deri në 10 vjet. Duket sikur kemi kaluar nga lodhja e vendeve të BE-s edhe nga lodhja vetë vendeve të Ballkanit nga pritja ndaj BE-s. Po është sa herë përpiqesh për të mbërritur diku dhe nuk arrin asnjëherë, është si ato ëndrat kur ti nuk arrin të vraposh, ngelesh gjithmonë në vend. Pra duhet ketë patjetër një lloj lëvizje. A ka sinjale nga presidenca franceze? Ka një presion nga Shtetet Bashkuara të Amerikës? Domethënë gjithmonë mesazhet nga Shtetet Bashkuara. Nuk po quaj presion, po them një vëmendje të shtuar për të kërkuar sepse investimi i Shteteve të Bashkuara në rajon shkonte gjithmonë në linjë me anëtarësimin e vendeve tona në Bashkimin Evropian, sepse kështu Shtetet e Bashkuara i shihnin vendet tona si të reformuara, që zbatonin ligjin, luftonin krimin, luftonin korrupsionin dhe i bashkoheshin një set i vlerash siç ishte klubi evropian. Dhe ka një vëmendje të shtuar. E përsëris, kjo nuk është një situatë e cila do të ndryshojë shumë shpejt. Presim se çfarë do të dëgjojmë mbas zgjedhjeve në Francë dhe në samitin që do të ketë ndërmjet EU-s, Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor në qershor. Ka një ndryshim fakt edhe në retorikën e presidentit Macron, po ta krahasoni me vitet më parë. Ka një tjetër qasje sot ndaj Ballkanit Perëndimor. Megjithatë, për të mos mbetur fjalë dhe duan edhe veprime përsëris, konkrete. Nuk është historia vetëm e çeljes e konferencës parë ndërqeveritare. Ajo është një ngjarje e rëndësishme për ata që do të merren në procesin. Është një procedurë, nuk është një ngjarje madhore politike. Ne mund të kërkojmë ta shesim si ngjarje madhore politike, po nuk është madhore politike dita kur ti ulesh për të filluar çeljen e kapitujve. Dhe Maqedonia ka tjetër situatë sot, sepse ka një situatë e cila është më e rënduar, ka një vend evropian i cili e bllokoi anëtarësimin për shkak se vendosën t'i kthehen rishikimit dhe librave të historisë dhe çështje të tjera mes tyre, por nuk shoh ato ditën e fort lumturume që na bën ne të jemi më shumë evropian. Shoh këto hapat e përditshme që ne bëjmë. Seriozitetin me cilin marrim menaxhimin e punëve në vendet tona. Sepse nuk të bën european data, nuk është europianizimi i shkruar në ADN-në ndonjërit nga...